Rikthejnë reshjet e borës në juglinjet e vendit. Burime zyrtare bin medjes të rreshtjes së borës ka shkuar në 5 cm në fushën e Korçës dhe 15 cm në zonën malore. Kalimin në të gjitha akset rrugore kryet normalisht përfshi dhe ato të zonave malore. Nga reshjet e borës raportohen probleme me energjinë elektrike kryesisht në zonat e thella. Reshjet e borës shoqëruar me temperatura të ulta kanë zgjedhur probleme në drurët frutor kryesisht te kundlla dhe qershia. Arbeli Shkollari, një nga fermerët e njohur në fshatin Dvoran, tregon se nëse temperaturat ulen më shumë se ditën e sotme, dëmet në këto dy kulturë bujqësore janë të pashmangshme. Nuk është e zakonshme, kjo ndodh në vitet të ralla, sepse ne jemi gati data 8 prill sot, që do të thotë kemi hyrë në mezin e pranverës, dhe ndryshimet klimaterike po japin këto efekte që po i vënë në vështirësi të gjithë fermerët, sepse të gjithë, sidomos në këtë zonë, janë të bazuar te këto te frutikultura. Dhe në qovë se sot duke u gëzirë, do bëj minus 5, rizikohet të bëj dëmtime, të sythave lullorë. Dëmtohet kumla dhe qëshia, po edhe mola? Më tepër në këtë moment e është e rizikuar kumla, me ato që ne kemi parë dhe tani, në basë kumla dhe qëshia, dhe mola është më pak e mbyllur dhe është më rezistente se këto. Kjo për shkak të temperaturës që pritet të jenë të ulta apo? Kjo është vetëm për shkak të temperaturës. Nëse me temperaturat do shkojë ashtu siç e japin internetet që ne po i ndjekim me minus 5, është një temperaturë që rrezikon për të bërë dëmtime. Edhe për Anis Tistajo, specialist i mbrojtjes së bimëve në Agjencinë Rajonale të Ekstensionit Bujqësor, kumlla dhe qershia janë më të rrezikuara nëse temperaturat do të jenë më të ulta, ndërkohë që pas rreshjeve të borës nuk sheh të rrezikuar mollën. Në qoftë se temperaturat gjatë domthonë këtyre netëve të ardhshme, domthonë ditëve të ardhshme do të ulen në minus 3 gradë, atëherë ne do të shikojmë edhe shkallën e dëmit edhe përqindjen e dëmit që mund të jenë siç thonë në këto kultura të bërtamore, në qershia dhe në kumbar. Mendoni se nëse këto temperatura shkojnë minus gradë, dëmet mund të jenë të konsiderueshme? Jo, nuk e besoj që të jenë dëmet të konsiderueshme, sepse jemi edhe në fillim të lulëzimit dhe nuk e besoj që të jenë dëmë të konsiderueshme, po varet që temperaturat së si do të jenë, por edhe si pas në më thënë meteorologjisë në Ashdan e kushtet, mendoj që kjo kohë të vijë gjithmonë në përmbysim dhe temperaturat të jenë gjithmonë në rritje.